Presidenti Serbis Aleksandr Vuci që është takuar këtë të ejnë të më ambasadorin e Rusis në Beograd, pas video skandalit të publikuar nga mediat pak ditë më parë, ku shihet një agent rus, te kësa i e për një shumë të madhe parash, një syrtarit të lartë, identitetit të cilit ende nuk është bërë i ditur. Vucic kërkoj nisjen e me një hershme të etimeve, për të cilat ka reaguar dhe Kremlini, i cili theksoi se kjo të ështje nuk mund të prish mardhënjët midis Moskës dhe Beogradit. Mardhënjet me Serbin ka një karakter vlasdror, as jo nuk mund të ndikoj në këtë, tha zë dhënë Kremlinit Dmitri Peshkov për agjensin Reuters. Dërko, agjensia Serbe Inteligentës ka vërtetuar originalitetin e videos dhe pas ditën e kësajtë e jente je vuqë do të mbledh këshillin e sigurisë kombëtare, ku do të diskutohet rrëz skandalit të veprimtarisë a agjentëve rusë në Serbi. Në video shjetë qartë takimi dy burave në një parking, ku të dy shkojnë bashkë në drejtim të njërës prej makinave, Njëri prej tyre që dyshojë të jetë agenti zbulimit rus i dorëzon qesen me para. Më pas ata shkojnë në një kafene aty pranë dhe largohen në drejtime të ndryshme. Njëri nga burrat, i identifikuar në përshkrimin e videos si agent serb, pas takimit shkon në makinën e tij dhe hap qesen që mori. Ai në të gjen një zarf me para. Ministri Serbi Mbrojtjes Aleksandar Vullin i tha agjensi Serbe të lajmeve se situata është serioze dhe a i pret që vucit të thras të gjithë shefat e inteligencës dhe të zbulimit, si dhe shefin e shtabit të forcave të armatosura Serbe.